A i kanë zjerë atje, ju ka thënë një vatër duhet më mbani ndezur atje, dhe një vatër tjetër duhet më mbani ndezur këtu. Sepse unë duhet t'ju lëtë kuptohet mirë atyre që shkojnë në SPAK, atyre që janë mbi shpinë e doktorit me seli, që unë jam faktor destabilizues, dhe në qofë se mua më ndodhë gjë ose familjes time, unë e kam gati fitilin për t'i vënë flakën vëndit, sepse këtu jemi një regjim dhe drejtësia është me regji. Pra, ju ka, më thuajti mua në kushte që janë ata, me një kryetar non grata nga SBA dhe Britania e Madhe, me një skuadër të pamoralshme ku Gazi dhe Agroni, që dje i thonin vrasës doktorit, sot shkojnë dhe janë bërë bashkë me të. Me një skuadër të vjetër të mundur në vitin 2013 dhe të votuar kundër nga shqiptarët. Me protesta që artikulohen paraprakisht si kur do dalin të protestojnë për fshatarët, fermerët, buqit, mësuesit, mjekët e mësetash, dhe pastaj i përfundojnë duke thirrur Rovë Sali Berisha. Pra, të gjitha këto bashkë e kanë bërë situatën të pafavorshme për doktorin dhe është në kushte që nuk ka çfarë bën. Pra, e vetmja gjë që mund të bëj, është të bëj këtë që po ndodh. Po të kishte besim Sali Berisha që do i shkonte vërshimi njerëzve nga pas, ai do zbriste vetë i pari dhe do fillonte mosbindjen civile, duke shkelur atë masën e arrestit që ka nga gjykata. Ai nuk është budalla. Ai e di që do ishte një dështim dhe do diskreditohej në syrin e opinionit publik dhe nuk zbret nga kati tet. Dhe luan me këto kartat që kanë zjerë këte janë dhe. Dhe ajo që është absurde dhe një element kam, në qofë se e vutre e sot, pra jo po pistoleta, jo po kjo, jo po ajo, okay, jo po x, kur, jo po leva. Po, jo po eksaktisht, dhe kur doli Zoti Noka për të folur, që është për të respektuar dhe për të përshëndetur ai vendimi që pa mbaruar Hoxha, këndimi nuk filloj të fliste, këtë e vlerësoj. Gjë e parë që ndodhi kur a i nisit flasi, ishte brohorima nga qytetarët, sa Ali Berisha, sa Ali Berisha. Kaq. Dhe më thënë, me kaq, kuptohet pse protestohet. Se, po t'ishe duke protestuar për lirin e deputetve për të futur në parlament, do thoje luan baci aty, sa ishte heroj që me demek ju dolin me pistolet për para. Po ti ishte për të protestuar kundër Erion Veliajt, do dilje të thoje poshtë korrupsioni rrof drejtësia. Po çfarë do lloj proteste që ndodh, që nis për një kaos, përfundon duke thënë Fri Berisha, rrof Sali Berisha, o Edvin Olegen pri doktorin se po vjen. Pra, këta e se është të vjen keq se militantët. Po s'ket çaj bën, se tani ne na kapi qeshura se na ka zënë dyre i qeshura studio, po nuk është fajon se militantët e shkret nuk kanë fajre, ata shkojnë për Sali Berishën, aty dhe ju thurë që të shkojnë për Sali Berishën. Si thaj, qa le zonë këtu, ku di gjellë, thaj mua këtë më dha, thaj. Exakt, pra, exakt. Dhe këto janë masha, e kupton, pra këto janë topi, si te Elisi Makvoci, nga ta hedhësh, ata shkojnë. Ata janë për të respektuar, sepse ata shkojnë për Sali Berishën, ore. Problemi është që Sali Berisha përdorë halët reale që ka ky vënd për në shërbim të halit vetë personal. Dhe thot fermerët kanë nevoj për këtë dhe pas taj del dhe proteston që të arrija të Fri Berisha. Pra kemi arritur në një moment që pëndodh një kapslëk politik. Pra opozita është një loj ngërqi, një loj kapslëku që nuk kryon do të më kauza. Përse kauzat kryon kër i thua tjetër që i korruptuar, ti pasi ti thuash ashtu duhet dalësh dhe thuash ne mbështesim drejtsinë që atë të korruptuarin ta çojë para pahekurave. Po në momentin që ti thua i korruptuar kundështarit dhe pastaj thua drejtësia është një organizatë kriminale, kjo pastaj krijon një handikap. Para se ky është ndërsh i madh. Para se të kaloj te pyetja tjetër, doja të falenderoja 500 vetat që po na ndjekin këtu live dhe që komentojnë gjatë kohës që ne zhvillojmë intervistën, por gjithashtu dhe se cili që në ndjen nga diaspora, por dhe nga Shqipëria, duke e shpërndar sa më shumë intervjisën e ditës dhe duke e shpërndar sa më shumë lavin tonë. Klogert, në fakt do doja të rikthesha përsëri në çështje. Duke që deputetja e Partisë Demokratike Elda Oti, ndër të tjera ajo vetë ka thënë që unë kam qenë me parfum, a e shleng parfum, nuk është benzin,
Në anën tjetër, Elisa Spiropali ka përdorur një gjuhë madje edhe të rënd, mendoj se mund të jetë pak gjuhë e rënd, sepse ju ka treguar spakun deputetëve të PD-s. Ka thënë vetëm spaku ka punë me ju. Mund të merret një kërcëni, mund të merret një narrativ politike, mund të merret në konceptin sepse është ndjerje rrezikuar, sepse një herë tentuan ta godisin me këmën e Karrigës dhe aty dhe unë them shqyqy që shptoj, sepse është siklet dhe është vajz, është femër, është zonjë, edhe burrë ti ishte too much ajo që... Dhe në këtë pjesë, arsye që pse Spiropali ka treguar spakun Partisë Demokratike në këto momente? Tani, sigurisht më, kjo është çështje leximi. Në qoftë se do pyesësh Spiropalin, ajo është e justifikuar, pra e ka justifikimin në xhep. Sepse thot, në momentin që dhunohet institucioni kuvendit, ne do t'i kallëzojmë këta që bëjnë dhunimin e institucionit kuvendit. Dhe në qoftë se unë kallëzoj një deputet, nuk mund t'a kallëzoj në një gjykatë zakonshme, në një prokurisë zakonshme, sepse tagër të tin, spaku ka deputetët, ministrat e kështu me radhë. Pra, për faktin që deputetët janë subjekti spakut dhe jo i prokurorive apo gjukatave të zakonshme, për këtë arsye, zonja Spiropali e ka justifikimin të xhepi,